Faleminderit nën kryetare. Në fakt, PBM e përsërit edhe një herë këtë pyetje, mirë po arsyeja është që nuk ka lëviz asgjë të rënd, flas për sistemin e ujitjes në komunën e Vitis. Në fakt, Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, në vitin 2021 ka pas një marrëveshje të mirë kuptimit me bashkëfinancim projekteve, ndërtimi i dhe rehabilitimi sistemeve të ujitjes në Kosovë me 6 komuna. Marveshjen para po obligime që i takon Ministrisë e Bujqësisë dhe po ashtu edhe komunaj. Andaj, bazuar në marveshjen e mirëkuptimit, procedurat për realizim projekte duhet të inicojnë komunat, si që është rasti edhe me Qerdhet. Në pyetjen e shtruar një vit më parë, rezultoi nga përgjigja juaj ministre se komuna Vitis nuk kishte bërë projekt për sistem të ujitjes në fshatin Skifteraj, po pse jut mos bëhet edhe për fshatin Radivojs, Budrik, Mogiu, ku këto lokalitete konsiderohen edhe si hambari i Vitis dhe gjithandej Moravës. Prandaj më intereson ta di ministër a ka lëviz gjendja në këtë aspekt nga komuna Vitis, a ka projekt konkret e ju mos kemi qasen sistem të ujitjes duke ditë kostën se sa është për me ujit një hektar të ujë. Faleminderit. Ministri Peci ka fjalën. Faleminderit, e nderuar deputete Tishukaj. Sa i përket pyetjes tuaj, ju njoftoj se ne si Ministri e Bujqësisë ju kemi drejtuar të gjitha komunave me një thirrje për mbështetje për ngritjen e kapacitetit dhe investimeve në sistemin e ujitjes. Në kërkesën e dërguar të gjitha komunave të Kosovës, Komisioni Ministris ka pranuar vetëm 12 projekte nga 12 komuna, ku 8 prej tyre i kanë plotësuar kushtet e përcaktuara nga Komisioni për arsyeshmërinë e investimit në kuadër të projekteve për investimeve kapitale, investime në sistemin e ujitjes. Komuna e Vitis nuk ka qenë në mesin e 12 komunave e cilët ka apliku për të përfituar projektin e Ministrisë Bujqësisë. Ndërsa sa i përket çështjes së memorandumit të vitit 2019, vlen të theksohet se komuna Vitis në vitin 2019 ka lidhur marrëveshje bashkëpunimi me Ministrinë e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, të cilën marrëveshje e kemi shkputur pasi ka marrë detyrën si ministër për arsye të mos implementimit të projektit të zotuar dhe mos përmbushje të kritereve për çka është përcaktuar kjo marrëveshje. Faleminderit. A keni pyetje shtesë ndërkohë? Po. Mund vazhdoni. Të falenderoj ministër për gatishmërinë. Pyetja ime e radhës është a ka mungesë asistencës teknike? A nuk din me bë projekt komuna Vitis në këtë rast drejtoria për bujqësi, ku ka ngecë këtë çështje, se tash ne e dim që është kompetencë komunale, mirë po nëse nuk din me bo një projekt caktum për me kalu, du më thonë ministri, a keni mundësi të ofroni asistencë teknike në përpilim dhe hartim projektit, sepse, kur është fjala për mu me bo foto në Facebook, thirën në pikrisht për fshatin Skifteraj, si hambari Vitisë janë a Moravës, ndërsa ne kemi lumin Morava për rreth, e nuk e kemi asë një meter sistem të ujitjes. Faleminderit. Ministri Peci ka fjallën. Unë po e përsëris prapë përgjigjen, që në momenti kërë e kemi drejtu gjitha komuna, komuna e Vitis është mesin e komunave që nuk ka shprej interesim dhe nuk ka apliku me idenë një projekti. Se cëllat janë kapacitetet profesionale edhe projektuse të komunës e Vitis, unë përbes nuk e di, por aja që farë mund të themë është që ne si ministri nuk kemi kapacitete projektuse në si stafet e mbrendshme. Shumica e këtyne projekteve që realizohen në marveshet e mirëkuptimit që i realizohen me komunat, zakonisht komunat e marim për sipër. Por aja që farë mund të themë unë përshkak se e kuptoj brengën, shqetsimin edhe interesimin e juj, në rase komuna Vitis drejtohet Ministrisë e Bujqësis me një projekt konkret dhe detal, morë për basë që rajonin e të cilën një po flisni e për cilën edhe në personalisht e kom vizitu disa herë, ka një nivel të lartë të bonitetit të tokës dhe javlen të investohet në rajone të tila. Faleminderit. Po, mund të përmbyllë një pytjen? Përmbylli edhe për i bëj ftesë, do thonë nga kjo foltore e kuvendit, komuna Vitis ta marë sërjezisht çështjen e sistemit të ujitjes. Ka sistemi të ujitjes gjithandej për kraja ministrisë. Është prandaj nuk duhet t'i penalizoj qytetarët këtë rast fshatarët, sepse ata mbijetojnë nga të ordrat që i sigurojnë nga aspekti bujqësor. Prandaj është
e pandershme që shpeshherë në deklarimet publike i pari komunës ka ditë ta drejtoj gishtin nga qeveria Kurtin, këtë rast nga Ministria për Kocë. Faleminderit, Ministrë.